Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell tituj të vendimi, skeme e re për faturat e dritave, si do paguhen. Enti Energjisë vendos zbatimin deri në fund të qershorit të skemës së re për faturimin e dritave për familjet, si do llogaritet pagesa mujore dhe kur do lexohet sahati i dritave. Gjyqtari që liroi dhunuesit e 57 vjeçarit nxit vet gjyqësi. Dëshmitari tregon sherrin para vrasjes, nisi pas një shpulle. Çfarë thon banorët për ngjarjen fatale? Si u liruan dhunuesit dhe çfarë thot prokuroria? Pandemia prek zgjedhjet. Gati vendimi për kufizimin e takimeve elektorale. Çfarë ndodh me baret dhe restorantet? Akademia e Shkencave në unison me kryeministrin propozojnë në të njëjtën ditë kufizime. Rriten testimet dhe rastet e reja të zbuluara. Pes në pranga, dosja e plotë e prokurorisë, si u ngrit sistemi për të zhvatur pacientët të spitali COVID. Gjykata e Strasburgut vullos vetingun, rëzohet ish gjyqtarja Altina Hoxhaj, reagon Kim. Zgjedhjet të fortët në politikë, celibashi, si do t'i ndalojmë? Lista e pronave, me dyqane, troje dhe makina, kush është biznesmeni që i sekuestruan 6 milion euro. Një opinion nga Agron Gjekmarkaj mban titullin Daj Edi dhe Teze Tirja. Nga mentor Nazarko, për Kosovën, Biden duhet të kapërcej Trump dhe veten. Nga Gens Polo, një apel pro primatit të kritereve të Kopenhagenit. Nga Petrit Vasili, loja e neverishme qelë mbyll me testimet për COVID, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Rama po i zhvat shqiptarët, Basha, i sjellim shpresë vendit, Basha me pensionistët, rritje pensioni, rimbursim të ilaçeve dhe ulje të çmimit të energjisë. Shëndetësia në kolaps, Tirja është produkti i vetëm i qeverisë. Tabaku me bizneset, plani i Partisë Demokratike, taksimi drejt, i ndershëm dhe inkurajus. Kryemadhi prezanton kandidaten e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Vlorë, mbart vlerat më të mira të familjes vlonjate. Ndryshuam në sy të botës, Rama, brenda 10 vitesh Tirana dhe Durrësi bëhen një. Durrësi do të kthehet në marinën më të madhe në Mesdhe. Kryeministri flet për hekurudhën Tiranë-Durrës dhe portin e ri, investim shumë milionësh. Kompensim për 1576 pronar që preken nga ndërtimet e legalizuara, vendimi i qeverisë, lista e plot me emrat e përfituesve dhe masa përkatëse e shpërblimit, botohet në brendësi të gazetës shqiptare. Kompensimi është për zonat Tiranë, Fier, Sarandë, Vlorë, Shkodër, Durrës, Kukës, Lezhë, Elbasan e tjerë. Raporti, shifrat skandaloze, 6273 faqe të pornografisë me fëmijë, në 40% të rasteve video dhe imazhe shqiptare. Nga Ben Andoni botohet opinioni ditës me titull Kosova duhet çliruar nga papërgjegjshmëria. Nga Fatos Shaçoli, pesha e kryqit dhe vetmia e majës. Dy motrat nga Mirdita hakmeren për shoqen 21 vjeçare që ndanin qeran. Hapen 250 llogari në rrjetet sociale. Pandemia, masat, rekord të infektuarish, 1239 raste të reja me koronavirus në Shqipëri. Ishtë të përndjekurit, lista e plot me emrat e 2288 përfituesve, dokumentet. Personat të cilët do të kompensohen për shpronësi me interes publik, do të gjenjë listën me emra në brendësi të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, balet 16 miliard lek për aferat në teatrin e operas. Skandali, fushat zgjedhjesh dhe vjedhjesh në qendër të Tiranës. Rreth 20 muaj më parë, kryeministri Rama preu shiritin e inaugurimit të teatrit të operas dhe baletit, i cili kushtoi 14 miliard lek. Por ende pa u thar boja e mureve, teatrit u shtuan dhe 2 miliard lek pa tender. Ndërkohë që këto ditë kësaj shume i shtohen dhe 180 milion lek për ndriçim, dhe 18 milion të tjera për një logo të vjedhur. Me këtë shumë do ishin strehuar mbi 500 familje të dëmtuara nga tërmeti. Sondazhi online për Tiranën dhe Elbasanin.
Një nga televizionet kombëtare në Shqipëri ka zhvilluar sondazhin për zgjedhjet e 25 prillit për Elbasanin dhe Tiranën, të cilat kanë 50 mandate. Në Tiranë, opozita e bashkuar merr 25 mandate, kundrejt 11 të Rilindjes, ndërsa Elbasani ka votuar 9 mandate për opozitën dhe 5 për Rilindjen. Qytetarët nuk duan premtime, por llogaridhënie për atë çfarë është bërë gjatë 8 viteve. Ja, sondazhi I plot. Nga doktor Vili Minarolli, botohet opinioni, me sa e merë një vot, zotri? Reagimi kryeministrit Rama, mos përdorni ambasadorin Kim si karem për mos lejimin e kandidimit të Tom Doshit në zgjedhje. Presidenti Republikës Ilir Meta, 25 prilli është shumë I rëndësishëm dhe historik për I vendosen në legitimitetit demokratik të gjithë institucioneve. Mbështetja për studentët e ekselencës është shërbimi më I mirë për të ardhmen europiane. Bilal Golemi, shkencëtar I dimensioneve ndërkombëtare. Skandali me kreun e Partisë Socialiste, rrëfen kushërira e vajzës nga smuar seksualisht në Gjirokastër, po e përjetojmë shumë keq. Hapet dosja e Elbasanit, ja prokurori që falsifikoi dhe fsheu dosjen hetimore ndaj zyrtarve që po pasurohen çdo ditë me miliona. Sociale dhe ekonomi, 1.6 milion shqiptar janë emigrant kryesisht në Greqi dhe Itali. Lezhë varfërohet, Gjirokastra mplaket. Koncensioni orikum dukat për pinë edhe 2 milion euro. Suplementi mjekësor COVID-19, ja cilat janë simptomat e reja të koronavirusit, variantet e COVID dhe çfarë duhet të dini për 3 shenjat klasike dhe 7 të tjera. Mos dilni nga banesa pa përgjigjen e testit. Virologu italian Massimo Galli, pse është gabim të vaksinosh të shëruarit nga COVID-19? Nga kujtime nga nëzhmime me Zelgjiu, mbajnë titullin 10 shkurt 1942, dita e debatikut. Semen Gjokoli, mos e fyeni këngën labe me udhëheqësit. Elsa Gjaj, vajzat e rrugës Broadway dhe të rrugës së Dibrës. Bizneset letër qeveris, çmimi pullave fiskale me I larti në bashkimin e Europian, ulni çmimin, paguajmë kosto absurde. Të afërmit e të sëmurve, po paguajmë në sanatorium. Si u ndërtua aeroporti Lumalasi dhe piloti Petraq Polena janë tituj të faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha jon, Rama shfrytëzon Covid për të mbyllur Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim. Nga sot policia ka urdhër nga shefi I qeverisë që të futet në takimet elektorale politike dhe të mbyll apo gjobis me forcë. Kështu vinë diktaturat, duke manipuluar me fatkeqësitë e njerëzve për t'i vendosur zinxhirët popullit. Kryeministri kujtohet pas 8 muajsh për emergjencën e koronavirusit. Shifrat e vdekjeve dhe infektimeve kanë qenë po kaq të larta sa këto ditë, gjatë gjithë vitit. Ndërkohë që nuk ka vaksina për të frenuar virusin vdekjeprurës, I vetmi projekt është bllokimi I fushatës elektorale dhe izolimi I opozitës. I friksuar nga rritje popularitetit të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, kryeministri ka vendosur të fusë në punë policinë për të kontrolluar takimet politike të opozitës. Intervistë Lulzim Basha, vota për koalicionin ton, rruga e duhur që të fitoj Shqipëria. Takimi në Korçë, presidenti Meta, mbështetja për studentët e ekselencës është detyrë shtetit dhe shërbimi më I mirë për të ardhmen tonë europiane. Kryemadhi prezanton kandidate në Lëvizjen Socialiste për Integrim në Vlorë. Grisejda Myslimi përfaqëson me shumë dinjitet gjithë brezin e saj të rinisë. Shkeljet, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve gjobit kryebashkiakun e Tiranës. Reagon Veliaj, nuk mund të na ndalojnë të punojmë. Nënkryetarja Lëvizjes Socialiste për Integrim Erisa Xhixho. Me 25 prill të rikthejmë të rinjve dhe çdo qytetari besimin te shteti. Vizita e Ramës në Durrës, Kontiana Kuçi, krye gazetori I Rilindjes, vazhdon me pralla me mbret. Rama nuk do qytetarët, por mafjan e betonit dhe oligarkët. Denoncimi I ish deputetes Grida Duma, mësuesit po detyrohen të shkojnë në takimet elektorale të Partisë Socialiste. Historiku, vazhdojnë të botohen shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha jon. Botuar më 2 nëntor 97, Zev Brozi, ish kryetari I gjykatës së kasacionit, shkruan nga Amerika disa mendime dhe sugjerime për projekt kushtetutën e ardhshme të Shqipërisë.
Teodor Keko, Gjevail Spahiu, zëri i mbijetesës. Botuar më 4 nëntor të 97-ës, Ben Blushi, Balkan jashtë Europës. Botuar më 5 nëntor të 97-ës, Ilir Paço, socialistët, një lloj si partia e punës në Shqipërisë. Botuar më 6 nëntor 97, Andi Bejtja, Nano, Bigjoz me historinë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha jonë. Gazeta Fjala sjell titujt Pandemia, Rama paralajmëron shtrëngim masash, jo mbyllje të përgjithshme. Kryeministri Edi Rama në një konferencë të gjatë Shtypi u ndal mbi situatën e pandemisë në vend, duke paralajmëruar masa më të forta për të frenuar përhapjen e COVID-19. Çfarë pritet të propozojë ditën e sotme Komiteti Teknik i Ekspertëve dhe vendimi për të mos shkuar në karantinim total. Kryeministri premton thellim të reformës në sistemin shëndetësor. Rajoni, Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak nuk pret marrëveshje të shpejtë. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian ka thënë se s'mund të flasë më për afatet kohore se kur mund të pritet në një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë. Nga Ivica Petrovic, bëtojt artikulli Urimi i Bidenit shkakton në reagimet të shumëta në Beograd. Një komend nga Frokçupi, demokracia po ha vetë veten. Musine Kokalari, krimtaria e shkatruar e shkrimtares. Arthur Miller, teatri forma me jarëzakonshme e të shkruarit. Ekonomi, inovacioni, ekonomia kuantike dhe kapitalizmi deflacionist, shkruan doktor Florian Bombaj në faqet e gazetës Fjala. Gazeta Dita, qelet me një ekskluzive, pjesa e tretë, ato që nuk i tha Nexhmia, pjesa e tretë e rrëfimit të Ilir Hoxhës, ditët e fundit të Nexhmia Hoxhës, vdekja dhe amanetet që la. Një libër për burgun, korespondenca për shtypje dhe miqësitë e Nexhmias. Pse Ilir Hoxha nuk u aratiske në Shqipëria pas vitit 1990 dhe pse nuk ka ndërmend të hyjë politikës. Bindja se Enver Hoxha do të rehabilitohet një ditë dhe do t'i njihen meritat që ai kishte. A do vi Rusia në Igumenic, ekskluzive nga Shaban Murati. Pse qendrimet e flotave luftarako detare ruse në portet e Greqisë, një shtet antar i NATO-s, po bën një fenomen shqetësues. A duhet këtë Shqipëria një ndjenjë alarmi nga harta e pranisë dhe lakmisë ruse për portet greke? Nga Arben Duka, a mund të ndërhyjë ambasada në zgjedhjet tona? Vendimi, gjykata e Strasburgut blindon vetingun, rrëzohet ankesa. COVID-19, situatë alarmante, sot shtrëngohen masat nga Komiteti Ekspertëve, ora policore, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt Strasburgu konfirmon vetingun. Hapet rruga e strukturës së posaçme antikorrupsion për të marrë në hetim gjyqtarët dhe prokurorët me pasuri të dyshim dhe rekorde kriminale. Tërhiqet Rama, vendos të mos komentoj më qëndrimet e Kim për kriminalët në politikë. Tregon nëse Nano ka ambicie për president. Loja agresive në Prapasken. Ja si ndërkombëtarët po tentojnë zjerjen e dyshes Meta Berisha nga politika. Lëvizja socialiste për integrim bie në pikjat nga largimet. Dy muaj pas miratimit, qeveria rishikon buxhetin e 2021-shit. Rritën shpenzimet dhe të ardhurat, shtohet fondi për pensionin e naftëtarve. Qeveria u heq mbrojtjen me ligj nga garda ministrave, kreu të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, guvernatorit, kreu të kontrollit të lartë të shtetit dhe liderit të opozitës. Drafti i ri në kuvend. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dosje me emrat që duhet të qëndrojnë jashtë parlamentit, mbi 200 zyrtar me vizë të revokuar, të rrezikuar edhe 4 ish deputet. Vuloset ndarja, pas Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim regjistrohet më vete në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kodi zgjedhor i prish planet kryemadhit për listë unike me Partinë Demokratike në qarqet e vogla. Meta shton takimet në teren dhe u kërkon të rinjve të votojnë kundër qeverisë. Referendumi 25 prillit, mundësi për epokë të re. Rama dhe Basha përplasen për pandeminë. Kreu i qeverisë paralajmëron shtim të masave izoluese. Kreu i Partisë Demokratike e bën fajtor për situatën. Çështja e minoritetit bullgar në Shqipëri dhe përpjekjet për hapjen e shkollave në gjuhën amtare është i shkrim nga profesori asociuar doktor Raqi Bello dhe magjistër Ervis Taluri.
Një koment nga Besi Bekteshi mban titullin Morali kapitalizmit elektoral folklorik shqiptar. Nga Agonezha, që po na dëgjojnë veshët. Nga Bardyl Beko, pralltar, kuzhiner, ah si kur kryeministër në pranverë, janë titujt e faqes së parë të gazetës sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Strasburgu ju pret shpresat kundërshtarve të vetingut në Shqipëri. Vendimi që vullosi reformën më të luftuar nga politika shqiptare. Covid në Shqipëri, këta janë për burg, zoti kryeministër, jo për gjobë. Siptari, racistët e Beogradit dhe Bashkimi Evropian dhe politikanët shqiptarë që heshtin. Analizë, Nano Berisha, ndryshimet në rolin si këshilltar dhe mentor të pasardhësve të tyre Rama dhe Basha. Hapëm 250 llogaritë denigruese ndaj 21 vjeçares, hakmarja dy motrave nga Mirdita për shoqen që ndanin qeran. Publikohet ditari sekret i Enver Hoxhës pas konflikteve me Moskën. Qeveria sovjetike presion të turpshëm ndaj partisë tonë, ja kërkesat absurde. Nga Merobaze bëtohet artikulli Strasburgu çimenton reformën në drejtësi në Shqipëri. Nga Alba Maltezi, imagjinoj një mrekulli. Nga Albert Nikola, programi Kopil i Partisë Demokratike. Nga Josefina Topalli, boll më me Ramën, Bashën dhe Metën. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës dyshon për gjobën ndaj Lali Erit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, sot vendimi, a do kthej Rama kufizimet deri në zgjedhje? Kryeministri paralajmëron shtimin e masave kufizuese, ndërsa zbuloi vendimin që do të marrë sot Komiteti Ekspertëve. Rama i rriti tonet për aktivitetet politike të opozitës dhe foli për ndëshkime të forta. A ju bëri thirrje shefave të komisariateve të ushtrojnë kontroll? A do të kufizohen lëvizje deri në zgjedhje dhe a i volit kjo politikisht rilindjes? Basha, Rama fshet të vërtetën për pandeminë. Tirja është produkti i tij. Opozita, kreu i opozitës ka akuzuar kryeministrin se pa fshet të vërtetën për situatën e pandemisë në vend dhe ka akuzuar se ke qeverisje ti ka prodhuar fenomenin e tirës në sistemin e shëndetësisë. Një opinion nga mapo.lm mban titullin Pyetja që duhet të bëj Rama për tirën para se të mburret. Ngërë që të cikli karikaturave nga mjeshtri Bojar Kapexhiu, fryrje financiare është diçitura në të cilën Edi Rama i thotë borxhit të mora vogëlushe dhe të bëra zonjë. Vdekshmëria, Gjirokastra, Shkodra dhe Lezhë, qarqet më të goditura nga COVID-19. Sipas të dhënave zyrtare nga gjendja civile, nga rreth 6000 vdekje shtesë që u regjistruan në 2020-ën, në krahasim me 2019-ën, rreth 1800 ose 30% e tyre ishin në Tiranë, 732 në Fier dhe 681 në Elbasan. Vetingu, Gjykata Europiane, shkarkimi i zgjyqtarës Xhoxhaj pa asnjë shkelje. Gjykata arriti në përfundimin se nuk ishte shkelje të nenit 6 fraksion 1, pasi organet e vetingut kishin qenë të pavarura dhe të paanshme, dhe procedurat kishin qenë të rregullta. Deklarata, Lajçak nuk pret marrëveshje të shpejtë mes Kosovës dhe Serbisë. Nga Aleksandër Biberaj bëtohet artikulli Kosova dhe shpresa për të dalë nga rrethi vicioz. Nga Tedros Adhanom, nacionalizmi i vaksinave i dëmton të gjithë dhe nuk mbron askënd. Ide këndvështrim, dy fjalë për të ardhmen e Europës, nga Karl von Habsburg. Krimet e komunizmit, të vdekurit në kampet e Vlocishtit dhe të Bedenit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard në faqen e parë titujt 1239 raste dhe 16 viktima. Komiteti mblidhet sot, por Rama jep vendimin i pari. Basha, tirja produkti Ramës. Vasili, miliarda për koncensione, thërime për luftën ndaj COVID-19. Do ketë shtrëngim të masave, pritet mbyllja e vendit në orën 20. Gjoba për baret dhe partit që nuk respektojnë rregullat e pandemisë. Presidenti Meta takime student korçar të ekselencës. Demokracia është fuqia e popullit. Dëgjon shqetësimet e të rinjve. Skandali në opera. Pas grabitjes së grantit grek, Teatri Operës dhe Baletit paguan 18 milion lek për një logo që shitet në web 10 dollar. Rilindja hum thell në Tiranë.
takimi me të ulëritura me ramën që detyroj velien të sulmoj nga kombinati. Krye Bashkiaku, nuk i ndalë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve gjobit me 825.000 lekë rion velien për shkelje të rregullave për aktivitetet e ndaluara. Ngjarjet e rënda, tritol me telekomand në hotelin në Saran, shpërtime eksploziv makinës në Kamëz. Kryemadhi në zonën e freskut në Tiran, të rinjt prioriteti kryesor i lëvizjes socialiste për integrim, velia i pa shkollë të lartë. Reagimi pas DiCaprios edhe këngëtarja e njohur Eli Golding në mbrojtje të Vjosës. Ndryshimi para zgjedhjeve, qeveria rrit buxhetin e vitit 2021 me 70 milion euro. Dačić tentoi ta ndalonte, Shaib Kamberi mban fjalimin e parë në gjuhën shqipe në kuvendin e Serbisë. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale çelët me titullin Vettingu nuk preket. Me shumicë votash, Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut në Strasburg i ka cilësuar procedurat e vettingut që quhen në shkarkimin e gjyqtares Altina Xhoxhej të rregullta dhe shkarkimin e saj proporcional. Ky vendim përbën një precedent për paditë e tjera të depozituara në Strasburg nga gjykatësit dhe prokurorët e shkarkuar. Rekord infektimesh, ulet orari i lëvizjes. Gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë janë identifikuar 1239 raste të reja me COVID-19. Kreu i Partisë Demokratike Basha me një apo dy lista. Koalicioni i opozitës është politik. Një opinion nga Grida Duma me titullin Kimi i Shqipërive tona. Nga Enver Robelli botohet komenti yshtës të urrejtjes. Nga profesor doktor Marenglen Verli, i lirë shqiptarët në 2000 vjeçarët e fundit, e drejta dhe historia. Pandemia nuk është justifikim për të mbyllur artet dhe shkencat humane. Editoriali shkruar nga Diana Rosic me titullin Joe Biden nuk lëviz asnjë gisht për Evropën. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport në provim me Josën. Omuri, Tirana është për titull. Kampionët luajnë një finale me Kuksin. Verilindorët i pret një kalendar bomb. Ish mes fushori bën analizën e bardhe bluve. Europën nuk e diskutojmë. Editoriali shkruar nga Besnik Dizdari mban titullin Të gjithë në sulm kundër Vllaznisë. Ish kapiteni Elvin Beqiri, Vllazni e shtrydhur, por rivalet do të han kokën. Murataj, Partizani më jep kombëtaren, kur më me Dovedanin. Pra paskena, trajneri Bylisit e pështyu në ndeshjen e fundit me sfushorin e kuq. Intervista, Uzuni, ky është kulmi i karrierës, synoi 15 gola. Kupa Italis, Juvja, Mur, Interi dhe shkon në finale. Conte sher me Anjelin. Trajneri Zikalter ndihet i fyer, nuk kanë respekt, Juves i futën frikën. Pirlo bën ironi, Handanovic ishte me i miri në fush. Botrori klubeve, Leva, Tigresi nuk ka shanse me Bayernin. Milan, Ibra do të rinovoj, kërkon titullin dhe topin e artë. Ankandi, nga koltukët e kufjet, Liverpooli del në shitje. Spanjë, Reali ngre kokën, Zidane, sulmet po na dëmtojnë. Peshngritje, Gjoza, replik me Velin, nuk vjen në stërvitje. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbërritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin tonë të telefonit 0522-302-53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Por më parë do ftoja regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.